Po ngjiste mali në të ftohtë vetëm me bikini, ajo që ndodhi më pas me alpinisten është tragjike. Gigu Wu është e njohur si alpinistja me bikini, pasi ajo ngjiste majat e maleve në temperatura ekstreme vetëm me rroba banjoje. Sipas Daily Mail, Gigu ka humbur jetën në mënyrë tragjike pasi ngrihu së ftohti në parkun kombëtar të Tajvanit. Mësohet se ajo ra nga një shkëmb teksa bënte alpinizëm. Gjithashtu e ditur bëhet se 36 vjeçaria u rrëzua nga një lartësi rreth 20 metra teksa ngjiste malin Yushan në Tajvan. Edhe pse kishte arritur të telefononte miqtë e saj duke përdorur një telefon satelitor, nuk arritën ta shpëtonin në kohë. Për shkak të kushteve të këqija atmosferike, helikopterët e shpëtimit nuk mundën që të arrinin shpejt për t'i dhënë ndihmën e parë. Kur ekipi shpëtimit arriti, ajo u gjente vdekur dhe ngrirë.